on është spesazh me gjizë. Me pasul. Pasul, fasulin. Pasulin. Groshin po pasul. E mirë kjo. Un vërtet më polla. Sa polla. Un vërtet çka jam një çikilla, vërtet më pas probleme, hajde më pas ta tani çinonin, po më fal. Më më thon çka. Ti jemi vrej emisionin 05 prej nga jeni. Prej shtimes, po un jam jashtë. Cilin shtetje? Francës. Francë. A po më tregon sa shpesh po vjen Kosova dhe çka po të pëlqen më shumë ti? Ne 2 herë në vjet. 2 herë në vjet. Po. Është hera parë për këtë vit? Po, çfarë është hera parë, po. Çka po të pëlqen më shumë ti edhe çka të lidh me Kosovën? Përveç vendit. Familja, gjoki jam, se këtë janë këtu. Familja. Po. Nëse të pës pak për ushtimet, kjo është e dashura? Po, e dashura është franceze. Franceze. S'fulish. Nuk fulish. E hiç. A vjen një përshëndetje prej neve, ngjuan frangë. I të pas le bonjour. Avale na përshëndet po besoj edhe kë neve. Mirëdita. Mirëdita. Mirëdita edhe për ty. Po dega pak shtim. Po pak. Inderu, po do më të pyet pak për ushqime tradicionale. Po. A po më tregon cili është ushqimi tradicional që e preferon më shumë? Një kosë është e njëjta pyetje. Si kam i kam plot, po. Okej. Okay. E njëjta pyetje vlen edhe për të dashurën. Po. Nëse i një ushqime tradicionale po, po, tuaj. Ti më kuaj, ti prefer kuaj dans les ce qu'on fait à la maison? Pasul. Pasul, fasulin? Pasulin. Groshin, po, fasulin. E mirë kjo. On është spesa me gjizë. Spesa me gjizë? Po. A po më tregon, kur e erdhe në Kosovë, a e ke ngrën këtë ushqim, apo ende? Fal? A ke hongër që të ushqim, po, ta shprej që ke hongër, po, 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 3 herë, dhe shashtu. 3 herë, po, po, se vesh pas dit jam këtu. Vesh pas dit? Po. Pse ka të shkurt? Se tani kam do provim, atë një Francë, s'moj me nejtu. Ok, në regull. Apo e pyë të doshurën së po i pëlqen Kosova dhe është hira por që është këtu, apo ka qenë edhe hirave tjera? Është hira por që këtu është. Hira por, ok. Edhe, të mbja? Ui, e ka qenë Kosovën. Shumë mirë. Shumë mirë. 10, këmë 10? 10 për 10, adin... 10? 10. Qka po i pëlqen më shumë? Se ka këtë pëllë plus? Nuk e po. Qka fa? Ti, po të këtë e ki edhe në frontë. Me e vëmë ishi. Ishi, apri se le gjën... Njerëzë. Ja, janë zirë. L'hospitalitet des gjën. Spitat, edhe në... Marin mirë njerëzë, edhe janë me buzjeqë, së janë keqë, edhe në shtinë me kishë, folin me ty, edhe mes me di gjuën, mënojnë me më kanë... Ajen me... Pranojnë, disi. Po, trajnojnë. Po, në shikojnë. Po, kjo se ka qefë. Si ju doka jo pjesë? Unë vërtet më polla. Unë vërtet, shka, jam një qikilla, vërtet më pas probleme, ajde me më pas, ta një qinonin, po, më falë. A më me thonë qëta? A më me thonë qëta? Ja, nuk banë, nevojnë pepa të, po nuk banë, në vazhdim. Kjo edhe në normal, s'ka qef njerëz me këqyrë, nuk në Fransë si këqyrë shto njerëz. Pse me këqyrë njerëz, vërtet një të gjithë probleme, edhe me këqyrë, ma shumë se 2 sekunda, dënë mi folë, se dënë mu, dhe shka. Këtu është normal, edhe në shikojnë, e, këqyrin këtu, këqyrin, po. Shka ndodhë, janë në tëre... Po du me të pyta dhe di qka, po. Sa është prëu kësoj lidhje familja juaj? Shka, se shtëm në thëmë së zemë? Sa e përkro lidhjen tënë dhe me vojzën? A? Që nuk është shqiptore? Ka ndryshu shumë, e di se 20 më herët, heq se së akseptojnë, heq. Po që tash, nëna e me ka edon shumë. Edon? Te gjatë edhe dojtë, këpse akseptojnë, kjo e ka lidhjen me tezën tajme shumë të mirë. Unë, kjo o akseptu, edhe në... Ma, s'ka problem eqë. Nuk ka problem. Ja, s'ka... Oh. Nëse të pësë për shembol, a i ke full për historinë të unë, apo diçka? Po, i kejtë këm full. Unë jam kësi në shkojnë në universitet për histori. Për histori? Edhe jam, historian? Po, edhe i gjithë i fori për Kosovën, për Shqiprinë. A po më tregonë cili ka qenë komenti soj? Për historinë tonë si bubull. Si kua ton... Ta pensé sur notre histoire en tant que peuple? Vous êtes très courageux, très fort. Po? Et vous lâchez rien et c'est bien. Genre vous êtes des guerriers, tu vois? Vous êtes des samouraïs dans la rue. Jena trim. Jena... Të fort mendje dhe në trop. Edhe në... Ka thonë që jena si samouraj në Evropë. E mirë, kjo. Pa ndjeri shumë nga si që u takum një përshëndas. Pushime sa në këndshme, respekt. Dhe në shumë të...